është shumë simpatik, Benja da flet dhe pranon lidhjen. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Është e lidhur me një avokat në Itali, kjo ishte deklarata e Dimanushit për Benjadën, që zgjoi kureshtje të madhe ndaj të cilës modelja nuk bëri asnjë reagim mohues apo pohues. Megjithatë, heshtja e Benjadës nuk ka zgjatur shumë, pasi djena e diell moderatorja u gjend përballë fëmijëve që nuk i kursyen pyetjet për jetën private të saj. Ki gjetur një djalë simpatik? Pyeti një fëmijë kureshtar, ndërsa Benjada u detyrua të përgjigjej. Është një djalë simpatik, po vetëm simpatik, kaq. Nuk mund të them që është as italian as shqiptar, pasi ka udhëtuar shumë edhe shqiptar, boll tani, tha Benjada. Benjada publikoi disa kohë më parë një foto krah një mashkulli misterios, të cilit nuk preferoi t'ia bëjë të ditur emrin dhe as fytyrën. Megjithatë, një detaj që modelja zbuloi në postimin e saj është vendodhja që ishte pikërisht në Milano, Itali. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.